Shkëm të këfotoja tjetër. Është kryetarja e kuvendit kam përshtypje në foton tjetër, zonja Elisa Spiro Pali. Një koment për të? Pyes për shkak të incidenteve herën e kaluar në kuvend, jo vetëm për zonjën Spiro Pali personalisht. Zonja Spiro Pali mendoj që është zgjedhur në këtë post si një besnike e kryeministrit, e cila do të plotësoj çdo dëshirë të tij në raport me rregulloren, raport me kuvendin, në raport me opozitën. E dëshmoi akti i fundit ku u përjashtuan 24 deputet, madje u quam në SPAK. Mendoj që jam quar shumë vonë në SPAK sepse jam një person që duhet të kem vjedhur shumë, kam bërë shumë tendera, kam bërë shumë krime, kam qenë pjesëmarrës në skaj në Kroçat. Do ju thrasin? Do ju marrin në Nuk e pyetje? di, mund të thrasin së drejta atyre, ta thrasin edhe ne të shkojmë, por që mendoj që janë vonuar sepse me dëmet që i kam bërë Shqipërisë, kanë vonuar shumë këtë, sepse atje në universitetet kam qenë, kam bërë dëmet pariparueshme ndaj kushtetutës, ndaj vjedhjes së zgjedhjeve. Edhe pastaj na kanë dënuar 40 ditë, na kanë hequr rrogën nga që ne kemi bërë miliona euro nga korrupsioni dhe kemi mjaft para për të jetuar, kështu që kanë menduar të na lënë pak në Ju që dietë. më pagën për karriget. Për karriket, për gjesën, këto të kenë justifikime, ata na hoqën fjalën nga rebelimi, sepse deputetet e Partisë Demokratike u rebeluan dhe nuk e pranojnë më këtë gjendje le të themi ku opozita nuk njihet si e tillë, ku revanshi është bërë kryefjala e ligjërimit politik të Partisë Socialiste dhe të mazhorancës, ndaj ne kemi reaguar. Kështu që Si është në ndjesia këtë kontekst kur emri juaj shkon në SPAK për shembull? po të vjen edhe të qeshësh pak, e kupton, sepse të duket ironi e fatit, të duket pak cinizëm që të luan jeta, kupton, kur e shef që gjithë kriminele të këtij vendi janë të zhytur në luks, janë pjesë e oborrit dhe tortës të buxhetit të shtetit, të tendrave, she ministra idiot dhe hajdut, she lloj-lloj kryetari bashkie, që mund t'i vesh çfarëdo epiteti, dhe ti merr dhe çon deputetët e opozitës për një akt simbolik të përpjekjes politike që mendoj që i shërben gjithë vendit, të vjen të qeshësh, të trishtohësh për drejxhen ku janë standardet në vendin tënd. Okej, shkëm tek fotoja tjetër. Kemi edhe dy foto të tjera. Zoti Gazmend Bardhi, duket sikur është deri diku udhëtari juaj për shkak të rrugtimit që nga momenti kur nisi përçarja e Partisë Demokratike deri tek bashkimi. A është ai një person cilit ju i besoni? Është një kolegë, është një mik. Mendoj që është një nga asetet të mira që sot ka Partia Demokratike. Është elokuent, është i pakapur, është një njeri i lirë. Ka bërë denoncime tronditëse dhe është mjaft kurajoz në ligjërimin politik dhe në aksionin politik. Është një vlerë e pamohueshme dhe pazëvendësueshme për Partisë Demokratike. Dakord, shkëm dhe të këfotoja tjetër. Zotin Keleda Libejaj, ku qëndron mardhënja sot me të? Dikur ishte një person i cili gjeti mbështetje tek ju për të mos u lëkundur në përballjen që kishte me Berishën aso kohë. Sot gjërat janë pak më ndryshe. Nuk kam patur asnjëherë një marrëdhënie personale të mirëfillt, një marrëdhënie korrekte gjatë kohës.